Më mbrëma dhe përshëndetje mes të platformës kujtesa, me pamje nga pallati rinis dhe sporteve në kryestet, ku është gati për të luajtore dhe përballë çështë vlefshme për javën e 25 në Superligën e basketbollit të Kosovës mes Sigat Prishtinës dhe Golden Eagle Yllit. Moshic Graf, kundër spritja është e Golden Eagle Yllit, Moshic! Pik të leda për Mikaelet Moshic, vija bërësia parë. Shumë Kastratin, pravan gjej koridorin, dalin e faul, pikët vranohen, Erjan Kastrati. E shërben për të Moshic, Moshic farë pasin i bugur për Harris. Mitchell ndalet, pravan gjuajt e shëron, Wendell Mitchell për tre. Mitchell në anën tjetër kundër zbritja Prishtinës. Mitchell më duhet qaj mbrojtjen e Yllit. Mitchell, 5 pik me radhë për Wendell Mitchell. Gajna për në metë në zëqirin, Graf. Me një prapa, prova për tre, Graf! Wendell Mitchell. Jetë mirë zëqiri, apo është Tejstoni që shënon për tre nga anash. Duhet zjedh vetë situatën, Kastratin e vizë bukur, Kastratin, Sulman Kushin, Erjon! Kastrati, fenomenal! Në qështë distanë, gjuajtja, nuk ka pikë, Faje me riba në stonë, nuk shënon, Mitchell nuk e përmishësën, Faje edhe një, shënon në sekundën e fundit aksionit, pikët pranohen, perfekt dhe paracitja, e, Biran Fajes! O, që fa pasimi dobe të të Moshic, kundër zbritja, jam Palukaj, pasimi për Wendell, Mitchell, pika shtatë e ti! Prapa me Zeqirin, provan për 3 jetë mirë! Zeqiri, më në vënd, shkon të rishja. 4 sekunda, duhet i ruhet, Shirko, ka kjo pozit, provan për 3! Hyn brenda, Henrik, Shirko! Kastrati. Kastrati një për një me Fajelja, Vizmir, qon brojtën, Kastrati! Erjan Kastrati me falë që nënë. Palukaj, mbi Kastrati, për 3! Shënën, jam Palukaj! Kërkom e gjeja apsirën për deportuar, nuk ja delë qarkon lënë mirë Tomi Prishtina, Janjeva për tre! Tomi brenda! Shirko, pranoa topi, shënon për tre, Henrik Shirko! Duget, Duget, një floater, nuk ka pik, por përmërson vetën e ti, Henri Duget! Sire për mukje, prirja shumë e bukur! Mamed Ali Janjeva, Janjeva arrin të ajel në ajer kundështarin, qëfar në vizë e bukur e bukit! E anje shënon Mohamed Ali Janjeva! Wendell Mitchell, në palore për tre, Mitchell! Të nëzëqire në gjysë distancë, Bi Harris, nuk ka pikë, veri bandë në sërën e përstë i asë për Prishtinën! 60 e një, 60! Grefti pa penguar, provon për tre, shënon Gref! Mitchell, më duhet që në majkoshen, Mitchell në të majtën! Ka dhe falë në Wendell Mitchell, pika 16! Ismaili, Mitchell, o, qëfar pasimi! Wendell Mitchell për lesan se qirin! Erjan Kastrati, shek koridore, bravan dhe përdimin, Erjan! Kastrati në qëfar momenti me lojën e dur! Duget, Mitchell nga anash për tre! Qfar treshtë nga Wendell Mitchell! Gref për Pushis, për kjo përgjishon! Mikaile! Në 10 sekunda, Zeqiri, së në mankushin, bi Marinën, topi unë brenda! Gref, vazhdojnë baj topin aj. I vjen në ndime dhe Shirko, Shirko lëviz mirë, Shirko për Erjonin! Erjan Kastrati, Arinta Elnaer, Zeqiri Kastrati për tre! Back back! Erjan Kastrati fiton njojen për Golden Eagle Yllin! Erjan Kastrati! Qfar treshe në qfar momenti? Tregon se për qfar arzujer diti Erik saj skuadreje! Erjan Kastrati!